Vjen sot këtu si propozimi një grupi deputetësh, është një çështje që ka shtrom për zgjidhje dy gjëra. Spari vazhdimin e procesit të vetingut në procedurën aktuale përmes KPK-s dhe komisionerit publik dhe çështjen e afatit të kësaj veprimtarie. Natyrisht, kushtetuta e ka zgjidhjen sot që flasim. Ligjvënësia ka parashikuar edhe opsionin kur do të përfundonte afati. 5 vjeçar i mandatit të këtyre institucioneve. Mënyra si kanë ardhur gjërat, zhvillimi i këtij procesi me faktor objektiv dhe subjektiv ka sjell sot në një situatë konkrete që shtron çështjen do të zbatohet ky rregullim kushtetues apo do të ruhet procedura përmes një zgjatje të mandatit të këtyre dy organeve. Çështja tashmë me propozimin e prezantuar këtu dhe me hapjen në rrugë përmes kësaj mbledhje të përbashkët të Këshillit të Legislacionit dhe Komisionit Ligjeve sipas parashikimit të rregullores është futur në rrugë procedurial. Dhe natyrisht miratimi i kalendarit është hapi i pari i kësaj procedure. Problemi shtrohet që çfarë duhet të na sigurojë gjithë kjo procedurë përmes dhe këtij kalendari në mënyrë që të kemi një diskutim jo qëllim në vetvete, po në funksion të vetë qëllimit të këtij procesi kaq bazik për reformën në drejtësi. Gjithë do thot, është e vërtet që bëhet fjalë për një nen të vetëm, apo edhe një nen teknik, por nuk duhet të harrojmë që bëhet fjalë për një proces shumë të rëndësishëm. Procesi cili nga mënyra se si është zhvilluar, ka diktuar praktikisht sot shumë hapa të tjera të procesit të reformës reformës në drejtësi. Proces nga i cili varet vet integriteti i gjithë reformës në drejtësi. Pra, mund kemi dy nene, mund kemi një nen teknik, por ky nen teknik rregullon një marrëdhënie shumë të rëndësishme. Dhe nena duhet që në ky është një rast shumë i mirë për të gjykuar për të proces. Pra, që me këtë zgjidhje që po bëjmë është ajo çfarë dëshirojmë për ta ruajtur dhe për ta konsoliduar këtë proces. Dhe në këndvështrimin tim ne gjithë kjo procedurë, ky kalendar që po kërkojmë të ndërtojmë dhe të zbatojmë ka të nevojshme që të na çojë drejt një analize të plotë të situatës aktuale në procesin që jemi. Natyrisht, propozimi kolegëve deputet është i mjaftueshëm për të vënë në lëvizje procesin parlamentar. Deri këtu jemi në rregull, zoti Balla mori përsipër dhe e prezantoi këtë gjë. Përgjegjësia jonë është që do ta shqyrtojmë, kjo është e mjaftueshme për ta vënë në lëvizje procesin. Përgjegjësia jonë është që përmes këtij diskutimi kaq të gjerë që duam dhe që na imponon kushtetuta dhe vetë rregulloria, ne të mund të marrim një vendimarrje e cila të jetë jo thjesht një vendimarrje teknike, po pikë së pari një vendimarrje që jep legitimitet vazhdimit të këtij procesi, kredibilitet vazhdimit të këtij procesi. Kjo kërkon domosdoshmërisht një analizë të plotë të situatës aktuale në procesin të këtij procesi. Që çfarë do të më kuptoja unë këtu? Spari faktet konkrete të zhvillimit të këtij procesi. Cilat janë çështjet e mbyllura? Sa janë çështjet e mbyllura me vendimmarrje konkrete? Sa janë çështjet në proces dhe cili është statusi, se ka një status të caktuar, nuk janë të njëjtin status të gjitha çështjet e mbetura. Për të kuptuar ecurinë e këtij procesi. Dhe sepse pyetja e arsyeshme që mund shtronim, për një moment po themi, ok, jemi dakord, do miratohet nisë.
Po pse 2 vjet e gjysmë dhe jo 3 vjet e gjysmë? Pse jo 1 vit e gjysmë? Që do të ishte akoma më mirë. Pra gjitha këto e kanë të domosdoshme që kemi një analist të kësaj natyre që themi që ky është vendimi i drejtë. Që ti qëndrojmë dhe atij parashikimi që ka bërë Komisioni i Venecave kur e trajtoi këtë çështje kaq delikate. Së dyti, cilat janë problematikat e shfaqura gjatë këtij procesi 50-vjeçar? Objektive dhe subjektive. Pengesat që erdhën në fillimin e procesit, në ndërtimin e procesit, janë të natyrave të ndryshme. Ka një sër faktorësh. Shumë mirë që ky debat ti trajtoj dhe ti shteroj, sepse kjo është dhe në interes të besimit të publikut. Pse është në interes të besimit publikut? Sepse mbi procesin janë hedhur shumë dritëhije. Dhe ne si majorancë nuk mund të themi sot, por dhe opozita që është tu, e cila pavarësisht se e ka votuar këtë zgjidhje kushtetuese, e ka ankimuar dhe është njohur dhe me certifikimin që është bërë kushtetues të këtij procesi, në momente të ndryshme dhe për interesa të ndryshme ka mbajtur pozicione të ndryshme. Pra, të gjitha këto rrethana e bëjnë të domosdoshme që pikërisht ne ndërtojmë përmes këtij kalendari një analizë të na japë cilat janë problemet reale, shqetësimet reale. Tjetra, cilat janë faktorët dhe shkaqet e vonesës së krijuar. Qytetarët dhe të gjithë, edhe këtu në të sallë po të pyesësh, kanë drejt të shtrojnë një pyetje, pse u vonua 5 vjet? Po ka dy faktorë. Sepse nga vonesat që janë krijuar në procesin e vetingut, duhet pranuar është krijuar gjithë vonesat në ndërtimin e institucioneve të reja dhe në ngritjen e institucioneve të reja. Pra gjithë ky impas i krijuar sot në sistem lidhet pikë së pari me vetingun. Dhe ne duhet ti shterojmë këto në përmes kësaj analize këto faktorë dhe shkaqe që e krijuan këtë situatë në mënyrë që pasandaj të arrim në përfundimin e drejt dhe objektiv. Tjetra është garancit që ky proces në vazhdim i jep për të siguruar standardet e kërkuara, për të forcuar integritetin e vendimarrjes. Por unë do të dëshiroja të shikoja garancit që jep për ritmin për ta përmbyllur në kohë këtë proces, sepse në vërtet themi 2 vjet e gjysmë, po 6 muaj do të duhet ndërkohë për ta dorëzuar, për ta kaluar procesin dhe për të kaluar çështjet këpas, është një histori tjetër. Pra gjitha këto janë element jo aq teknik, po janë pjesë të rëndësishme që duhet ne përmes gjithë kësaj procedure të mund të japim zgjidhje. Tjetra është që s'kisha se si mundet deputetët në nismën e tyre ta prezantonin, por ne do duhet në shtjellim të gjithë kësaj analize të kuptojmë nga ata që pikë pari e kanë marrë përsipër të barë, KPK-ja, Komisioner Publik dhe vetë ONM-ja, se cilat janë nevojat për instrumenta shtesë mbështetëse që nevojiten për to. A ka nevojë për instrumenta shtesë? A ka nevojë për instrumenta mbështetëse? Dhe çfarë kuptoj unë këtu? Për të përshpejtuar ritmin. Personalisht, po e them, do ta trajtoj edhe kur diskutohet, personalisht unë jam jashtëzakonisht i pakënaqur nga ritmi i punës së në mënyrë veçantë të KPK-s dhe të vetë ONM-s në të gjithë të procesit. Kështu që cilat janë garancitë që ne kemi për të pasur një ritëm shumë të mirë, si ajo që thot letra e operacionit ndërkombëtar të monitorimit. Shumë mirë. Po cilat janë garancitë? Që të mos vim prapë këtu mbas 2 vjetësh dhe themi a është një tjetër? Që s'ka pse të ndodhi, por e kemi domosdoshme për të arritur për ta bërë këtë gjë. Cilat janë instrumenta dhe garancitë për të forcuar panshmërinë dhe objektivitetin e vendimarrjes? Sot ka shumë diskutime për të çështje. Ka dhe raste kur vjet në diskutim panshmëria e disa vendimarrjeve të komisionit posaçëm. Është rasti për ta diskutuar të gjë, për ta trajtuar të gjë dhe për të thënë kemi nevojë që të kemi instrumenta që e forcojnë të gjë dhe ONM-ja do duhet në radhë parë të na ajo të na i thotë të gjë për shkak sepse ky ka qenë dhe roli i përfshirjes së saj në këtë proces. Tjetra është garantimi integritetit të komisionerëve. Nuk po e them rastësisht të gjë. Unë nuk personalisht bëj pjesë në ata që komisioni posaçëm që mendoj që komisioni posaçëm ka bërë një punë të jashtëzakonshme.
qoftë nga pikpamja e volumit, qoftë nga pikpamja e vendimarrjes. Por ama disa çështje që janë ngritur nga në mënyrë veçantë nga shoqëria civile përmes adresimeve të ndryshme që kanë bënë me integritetin e komisionerëve të veçantë meritojnë vëmendje. Sepse kanë të bëjnë me integritetin e vet procesit. Dhe si e shohun këtë të reflektuar në kalendarin që propozohet. Spari në konsideratën time, ndoshta seanca dëgjimore me komisione pavarur të kualifikimit dhe komisioner publik, ndoshta do duhet të ishte shtyet pak në kohë, që t'u japim mundësi atyre. Sepse unë nuk e kuptoj dot që çfarë nguti kemi ne që t'u japim atyre kohë të vinë të përgatitur për ta bërë këtë për të diskutim. Më 3-4 ditë kur ata ne do të shtrojmë pyetjet nesër etj. Do të jeshte ekspertët, pse? Sepse ne i themi ekspertëve në datën 3, 8 i themi ekspertët do duan kohën e tyre që të njihen me që të shtrojmë pyetjet për këtë. Gjithashtu mendoj që ndoshta mund të shihet e nevojshme. Tjetra keni lënë është planifikuar tu nga hartuesit e këtij projekti një tryezë diskutimi me institucione shtetërore dhe partnerët ndërkombëtar. Okej. Më bën çudi. Shikoj këtu delegacionin e Bashkimit Evropian, zyrën e OSBE-s, që se kuptoj dot pse duhet këtu, per forca, pse është në Shqipëri, po që pun ka OSBE-a me këtë proces. Këshillin e Europës, okej, për një moment, mund të ketë dikush që e ka vendosë të mund të ketë argumenta të forta, që ndoshta në këndvështrimin tim, nuk janë të tilla. Por, nuk shikoj këtu Euralusin. Po si mund mos jetë Euralusi këtu i përfshirë? Euralusi nuk është pjesë e delegacionit të Bashkimit Evropian. Euralusi nuk është ekspert tek ne. Ekspertët, në qoftë se Euralusi do pranoj të jetë ekspert i grupeve politike, unë nuk e besoj. I komisioni, qoftë se do pranoj, ta bëj rolin e ekspertit, po. Po ne duhet ta themi Euralisin, duhet ta dëgjojmë. Euralisi është misioni që ka asistuar që nga fillimi reformën ndërsisht. Dhe Euralisi nuk është pjesë e zyrës së delegacionit të Komisionit Evropian, është qasje gabuar. Euralisi është mision asistence i Bashkimit Evropian përmes një marrëveshje të shtetit shqiptar me Bashkimin Evropian. Dhe Euralisi do duhet të shprehet edhe për një arsye tjetër, se ka qenë në fillimin e këtij procesi. Ka qenë në hartimin e ligjit. Eci më tutje, obdati, e njëta gjë, shumë mirë bëtë që e vlerësuat që në fillim praninë e përfaqësuesve të obdatit. Po obdati nuk e kemi në kalendar. Do duhet të jetë tu të dëgjohet, të japi komentet e veta. Ka qenë obdati dhe Euralisi, ka qenë dy misionet që kanë hartuar ligjit. Ose më saktë ndërat pjesë aktive e këti procesi. Për të mos u zgjatur, është parashikuar një seancë 26 nëntor dhe 6 dhjetor, diskutimi në parimi i projekt ligjit dhe diskutimi nën për nën i projekt ligjit. Unë mendoj që ka nevojë ne të bëjmë dy diskutime, një në parim dhe një nën për nën për një nën. Kur nëse i mbledhin këto, i japim frymarrje këtyre seancave të mëparshme dhe kemi mundësi që të bëjmë një proces i cili të mos jetë formal, sepse është i rëndësishëm spari për rëndësinë që ka vetë ky proces, së dyti për besueshmërinë e publikut, dhe besueshmëria e publikut është themelore në gjithë procesin e reformimit drejtësisë, dhe së treti është e nevojshme për ta bërë proces tillë edhe për të siguruar konsensusin e opozitës. Kështu që do t'ju ftoja ju dhe kolegët që të mos e shohim këtë thjesht si një proces formal, si një proces teknik, por të mund ta shohim si një proces vlerësimi, konsideratash dhe vendimarrje që garanton standardet e këtij procesi edhe në vazhdim. Dhe njëkohësisht i jep mundësi që
atë konsensus që kishte, të mund ta marrë tashti, ta marrë edhe në vijim me miratimin e këtij amendamenti që po duam të miratojmë. Faleminderit. Faleminderit zoti Xhafa. Ja, vetëm një mundet meqense kërkoj poll zonja Bushka. Faleminderit zonja kryetare dhe unë do ta lidh me kalendarin, duke qenë se jam edhe përfaqësuese e grupit nismëtar për këtë çështje të rendit ditës sot për shqyrtimin e ndryshimeve kushtetuese që lidhet me zgjatjen e mandatit të organeve të veting. Në fakt që në momentin kur ne kemi prezantuar nis